si e keni parë këtë si gjithë, ishtë një Big Brother që nisi fort, shpërtheu që në fitim dhe pastaj, si kur ju putën telat rrugës, si... Si e keni parë të rrugës? Si e keni parë të rrugës? Jo, ka me juve, pastaj dhe Monika kam vjetë dhe si vjetë. Okej, ka të ndara më. Po, i paska me lapë se letë. Shiko, unë në fillim fare, frika të gjithë dhe në thonjë za, ose dyshimi ka qënë, a do ishte kjo Big Brother pa ishë fuqishëm sa që ishte Big Brother i parë, se dhe temi ka qënë edicioni që krasuar me 12 edicionet tjera me njerës normal dhe jo të famshëm, ka qënë ndosht të edicioni që ka tërhequr më shumë shqiptarë dhe vetës. Dhe ishte gjithmonë kjo frika që qëfar do ketë, qëfar do ndodhë. Unë i kam qëndruar vazhdimisht fjallet që kam thënë që në fillim të nisjes se Big Brother që kur nëzore ti kastin para se të këllon të Bigu, që këtë dhe jetë një Big Brother ndoshta shumë i ndjekur se i pari, duke njohur ndoshta dhe banorët që do të hynin brenda në shtëpi. Nuk e parashikoja që personazhi më i përfolur do të ishte Luiz Eli. Të gjithë mendoni më Orta Gixhari. Po, unë personalisht mendoja, e kam njohur Luizin nga Ethet e së Premtes, profesioni ma ka dashur që të di informacione rrethi për pjesëmarrje në festivalin e këngës, lidhjen që kishte me vajzën e ish kërë parlamentare Suzefina Topalli që ishte bërë publike, nuk është se ishte një gjë që e zbuluam ne. Eurovizionin po. Po, Eurovizionin po ashtu. Le të themi që unë bëja meme me Luizin për shkak të veshjes që kishte veshur në festival në Eurovizion. Nuk e pisa që tishte kaq i përfolur këtë vit. Ndodhi historia që ndodhi me gënjeshtrën e famshme, me analizat që u bërën brënda 2 orëve që ishte çudia më e madhe në këtë vend. Dhe pastaj ishte gjithë mbështetja që ai mori, që edhe sot eksaj dite kur takohej me njerëz dhe miq të mi që ndoshta i njoh, ndoshta edhe njerëz që nuk i njoh dhe i takoj për herë të parë, është pyetja që pse u bë fenomen Luiz Eli, që le të themi është fenomeni i Big Brother. Duam apo nuk duam, e pëlqejmë apo jo, e mbështesim apo jo si personazh, se nuk i hyjmë dot njerëzve në kostumet e tyre personale për të gjykuar për jetën personale, ashtu sikurse askush nuk mund të hyjë dot në kostumet tona për të na gjykuar për jetën tonë personale, por vetëm për ato që shfaqim në publik. Për lojën. Për lojën. Dhe unë mendoj personalisht, mendoj që ne si shoqëri kemi shumë qef që të përkrajmë paksa njerëzit që janë viktima në një histori apo në një këndvështrim. A i në histori në gënjeshtrës u pasi një viktim, një viktim e produksionit ndoshta, një viktim e të shkuarës e vetë apo e zjedheve të veta dhe unë bështet shumë. Unë personalisht nuk e mbështet se dhe vazhdoj të athem, nuk është se kam dhe një frikë për të athem këtë gjënë, se nuk është frikë që të kesh një mendim. Linqimin e rjetë është... Qiko, ka shumë gjëra që a i ka bërë brënda në shpi që unë nuk jam dhe akord në gjëra që ka bërë brënda në shpi. Me sulme që ka bërë kundrejt vajzave, unë e kam akoma të shumë të kristalizuar momentin që i tha Deas, unë do të shkel me këmë, unë do të bëk të dalësh duke qarë, unë do të bëk shumë, mos më qeshme, mos bëk të gjërat. Sjellja që ka pasur ndaj Kiarës në fillim, ajo hedhja e famshme që të gjithë e kanë harruar tashmë, unë nuk e harroj dot se më duket një nga pamjet më... Hedhe që u hodhë kjo rësi, në krevat që u hodhë kjo rësi për, që kjo rështë shtri dhe ju hodhë si për, që pas të ju hodhë që si një shaka, po unë personalisht nuk e qëfajsë në shaka, se unë suadën e një, nuk jam hedhur të njëherë, nuk i idhëm të njëherë ashtu. Ka disa gjëra që mua nuk më kam pëlqyë, ka... Po, nuk mund t'ja më hoj që ka një sens humori që njerëzit t'ja pëlqejnë. Po, ka një zë shumë të mirë, ka një intuit, e ka studiuar lojën dhe kjo ndoshta... Dhe personajët. Po, pra, ka studiuar. Sepse problemi ka qenë që këtë vit janë marrë vesh dhe personajët. Aje ka ditur.